Horoskopi ditor e diel 30 nëntor 2025. Dashi. Sot ofron një shans për të ngadalësuar dhe për të rimenduar vendimet e fundit. Me hënën në sektorin tuaj të komunikimit, është një ditë e mirë për të kontaktuar dikë që mund të ofrojë këshilla të mençura. Nivelet tuaja të energjisë mund të luhaten. Prandaj prioritizoni detyrat që kanë vërtet rëndësi për të shmangur lodhjen. Kur bëhet fjalë për marrëdhëniet, durimi është qelësi. Veprimet tuaja sot krijojnë një precedent për javët e ardhshme. Prandaj keni kujdes me sinjale që dërgoni. Profesionalisht, një mundësi e re mund të lindë papritur, por merrni parasysh të gjitha variablat para se të angazhoheni. Financiarisht, mbani një sy në shpenzimet e vogla pasi ato mund të grumbullohen. Ka një ndjenjë paqeje në hapësirën tuaj personale, duke ju nxitur të vlerësoni momentet e thjeshta të qeta. Kreativiteti lulëzon kur angazhoheni me mjedisin tuaj. Prandaj merrni në konsiderat aktivitete që stimulojnë shisat tuaja. Yjet nxjerrin në parëndësinë e ekuilibrit në ushqyerjen e mendjes dhe trupit tuaj. Përqafoni qetësinë aty ku e gjeni dhe ushqeni qartësinë e brendshme. Demi. Energjitë astrale ju inkurajojnë të përqendroheni në mirëqenie sot. Me Venusin që thekson sektorin tuaj të shëndetit, është një kohë për kryer për të krijuar ose rafinuar rutina që rrisin mirëqenien tuaj. Të dashurit mund të kërkojnë mbështetjen tuaj. Natyra juaj edukuese sjell ngushëllim, por sigurohuni që të vendosni kufi për të mbrojtur energjinë tuaj. Në punë, përpjekjet bashkëpunuese tregojnë premtime, veçanërisht nëse po merreni me projekte krijuese. Mbani kanalet e komunikimit të hapura për të nxitur një mirëkuptim më të mirë midis kolegëve. Një diskutim financiar kërkon vëmendjen tuaj. Planifikimi i kujdesshëm tani siguron stabilitet në të ardhmen. Një gjest romantik i papritur mund ta ndriçojë ditën tuaj, duke zgjuar ndjenja vlerësimi dhe gëzimi. Kërkoni frymëzim në natyrë dhe merrni në konsiderat një shëtitje të qetë për të pastruar mendjen tuaj. Angazhimi me art ose muzikë mund të jetë veçanërisht i kënaqshëm, duke shkaktuar ide të freskëta. Ndërgjegjësimi për nevojat e të tjerëve është rritur sot. Përdoreni këtë për të kultivuar lidhje më të thella emocionale. Binjakët. Sot është një ditë eksplorimi dhe lidhjesh të reja. Merkuri, planeti juaj sundues, rrit aftësitë tuaja komunikuese, duke e bërë atë një kohë ideale për të shprehur ide ose për të ndarë histori. Angazhimet shoqërore mund të çojnë në mundësi interesante. Prandaj zhytuni në aktivitete rrjedhëzimi. Dialogët profesional mund të hapin dyert të papritura. Sigurohuni që po përgatiteni për rezultate të ndryshme. Financiarisht, vlerësoni qëllimet afatgjata dhe i përshtatni ato me shpenzimet aktuale për të ruajtur harmoninë. Dashuria mund të shfaqet në vende të papritura, e nxitur nga biseda tërheqëse që zbulojnë interesa të përbashkëta. Debatet intelektuale stimulojnë dhe mbajnë mendjen të mprehtë, duke ofruar perspektiva të reja. Megjithatë, keni kujdes që të mos e teproni me të, pasi ruajtja e energjisë është thelbësore. Meditimi ose praktikimi i vetëdijes mund të balancojë gjendjen tuaj të brendshme mes dinamizmit të jashtëm. Kreativiteti arrin kulmin në mjedise bashkëpunuese. Përqafoni punën në grup për të kultivuar rezultate inovative. Ëndërroni shumë, pasi universi mbështet kërkimin tuaj. Gaforria. Marrëdhëniet edukuese marrin vëmendjen qendrore sot, ndërsa hëna rrit aftësinë tuaj empatike. Miqt ose familja mund të kërkojnë mbështetjen tuaj. Natyra juaj ngushëlluese ofron ngushëllim. Profesionalisht, intuita juaj udhëzon proceset e vendimarrjes në mënyrë efektive. Kolegët mund të mbështeten në depërtimin tuaj emocional, duke nxitur suksesin bashkëpunues. Çështjet financiare duken të qëndrueshme, megjithse një rishikim i investimeve mund të zbulojë potencial të rritjeje. Romanca shkëlqen ndërsa bisedat e përzemërta thellojnë lidhjet me një partner. Nëse jeni beqar, mund të takoni dikë që ndan vlerat tuaja në mënyrë të papritur. Kreativiteti rrjedh lehtësisht, duke e bërë atë një kohë të mirë për projekte personale ose për mirësime në shtëpi. Mbani një ekuilibër midis jetës publike dhe private, duke gjetur paqe në momentet e vetmisë për të rimbushur. Kjo harmoni shtrihet në shëndetin fizik. Ushtrimet e lehta ose rregullimet rutinë mund të forcojnë mirëqenien. Përqafoni aktivitete artistike që frymëzojnë gëzim dhe besoni instinkteve tuaja ndërsa ato udhëheqin emocionet dhe veprimet. Luani. Universi kërkon vetanalizë sot, pasi rreshtimet planetare theksojnë vetëpërmirësimin dhe qëllimet personale. Reflektoni mbi momentet e fundit të udhëtimit,
vlerësoni se çfarë ushqen pasionin dhe gëzimin tuaj të brendshëm. Është një kohë e fuqishme për planifikimin e projekteve të ardhshme dhe për të kultivuar talentet. Në punë, karizma juaj mund të çojë përpara iniciativat, por sigurohuni që të dëgjoni kontributet e të tjerëve për të balancuar leadershipin. Njohuritë financiare fitojnë qartësi. Përqendrohuni në strategjitë e kursimit, pasi ato ofrojnë siguri dhe liri në të ardhmen. Dashuria lulëzon në ndershmëri dhe dialog të hapur. Shprehni atë që ka vërtet rëndësi për të ndërtuar dhe forcuar lidhjet. Kushtojini vëmendje shëndetit tuaj duke integruar zakone të reja që përputhen me qëllimet afatgjata. Kreativiteti dhe energjia mund të rriten gjatë momenteve të vetmuara. Përqafojini ato përmes shënimeve në ditar ose meditimit. Në aspektin shoqëror, prania juaj e gjallë ngren ndërveprimet, por përmbushja e vërtet vjen nga lidhjet e vërteta. Vlerësoni rrjetet mbështetëse dhe mos u nguroni të kërkoni ndihmë ose të ndani ëndrat. Virgjëresha. Fokusi i sotëm zhvendoset drejt harmonisë në rutinën dhe marrëdhëniet e përditshme. Lëvizjet planetare inkurajojnë rivlerësimin e zakoneve të përditshme. Merrni në konsiderat miratimin e praktikave që rrisin produktivitetin dhe mirëqenien. Prirja juaj për detaje aktualisht shkëlqen fort, duke shtyrë përpara përpjekjet profesionale. Përdoreni këtë për të rafinuar proceset ose për të hartuar zgjidhje inovative. Financiarisht, rishikimi i buxheteve mund të çojë në stabilitet dhe siguri më të madhe. Marrëdhëniet romantike përfitojnë nga gjeste të menduara mirë dhe diskutime të ndershme që nxisin mirëkuptim të thellë. Virgjëreshat beqare mund të zbulojnë një partner potencial në mjedise të njohura, duke shkaktuar lidhje të papritura. Balanconi angazhimet shoqërore me momente vetmie për t'u rigjallëruar. Daljet krijuese sjellin kënaqësi nëse eksplorohen në mënyrë metodike. Shqyrtoni projektet ose hobi për të zbuluar qasje alternative. Shmangni stimulimin e tepërt duke ritmuar punën dhe pushimet. Inkurajoni mirësinë brenda rretheve personale, duke ushqyer lidhje që ofrojnë gëzim dhe mbështetje. Mos harroni, ndryshimi kuptimplot fillon me hapa të vegjël dhe të qëndrueshëm që materializohen në përparim të qëndrueshëm. Peshorja. Ekuilibri në jetën tuaj është veçanërisht thelbësor sot, pasi energjitë qiellore përqendrohen në marrëdhënie dhe partneritete. Harmonia që kërkoni natyrshëm gjen inkurajim nën këto shtrirje kozmike. Profesionalisht, puna në grup lulëzon. Sigurohuni që të jepni dhe të merrni kontribut në mënyrë të barabartë për të nxitur produktivitetin. Financat kërkojnë një qasje të menduar mirë. Përdorni aftësitë tuaja natyrore diplomatike për të përballuar çdo sfidë me besim. Në dashuri, momentet e përbashkëta thellojnë lidhjet. Komunikoni hapur për të ndërtuar mirëkuptim dhe besim të ndërsjellë. Peshoret beqare mund të gjejnë partner potencial ku ka harmoni dhe vlerësim të përbashkët të artit ose kulturës. Kreativiteti luan një rol të rëndësishëm. Eksplorimi i ndjekjeve estetike ofron një ndjenjë paqeje dhe përmbushjeje. Mos harroni të përcaktoni gjithashtu përparësitë e nevojave personale për të ruajtur ekuilibrin dhe për të shmangur lodhjen. Konsideroni aktivitete që nxisin relaksimin dhe lumturinë. Dijeni se përgatitja sot hap rrugën për rrjedha më të buta në kohët e ngarkuara që do të vinë së shpejti. Përqafoni dashurinë dhe bukurinë në të gjitha format dhe dëshmoni zgjerimin personal. Akrepi. Transformimi dhe vetëzbulimi janë të theksuara sot, ndërsa universi ju fton të zhyteni në thellësitë tuaja të brendshme. Përdoreni këtë kohë për të hequr qafe bagazhet e panevojshme dhe për të përqafuar ripërtëritjen në aspekte të ndryshme të jetës. Profesionalisht, natyra juaj e shkathët mund të tërheqë vëmendjen. Kanalizoni këtë në detyra që kërkojnë përqendrim të thellë ose mendim inovativ. Një mundësi financiare mund të shfaqet, me kusht që të jeni të hapur për hapa të guximshëm. Në marrëdhënie, komunikimi i kthjellët forcon lidhjet, duke mundësuar mirëkuptim afatgjat. Kushtojini vëmendje sinjaleve delikate nga të dashurit për të forcuar lidhjen. Nëse jeni beqar, një takim mund të çojë në një marrëdhënie kuptimplote. Prandaj mbajeni zemrën hapur. Besojini instinkteve tuaja, ato janë më të mprehta se kurrë, duke ju udhëhequr drejt vendimeve të sakta. Angazhohuni në aktivitete që fuqizojnë forcën tuaj fizike dhe mendore, të tilla si meditimi ose praktika të tjera shpirtërore. Zbuloni talentet e fshehura duke ndjekur projekte krijuese. Yjet mbështesin ambicien tuaj për të bërë kontribute ose ndryshime të rëndësishme. Shigjetari. Yjet inkurajojnë zgjerimin e njohurive dhe aventurës sot. Nëse keni ndjerë dëshirën për të udhëtuar, tani mund të jetë koha për të planifikuar udhëtimin tuaj të radhës,
ose për të regjistruar në një kurs arsimor që zgjeron horizontet. Profesionalisht, entuziazmi juaj frymëzon entuziazëm midis kolegëve. Veçanërisht kur filloni projekte të reja, jini të qartë dhe koncis ku ndani ide. Çështjet financiare përfitojnë nga hapja ndaj mundësive të reja që premtojnë rritje. Në dashuri, ndershmëria dhe humori sjellin ngrohtësi dhe gëzim. Përdorini këto për të forcuar lidhjet ekzistuese ose për të ndezur të reja. Shoqërisht, përfshirja në aktivitete ose kauza në grup mund të çojë në miqësi të rrënjosura në vlera të përbashkëta etike. Përqafoni diversitetin përreth jush dhe lejoni veten të ndikoheni nga perspektiva të ndryshme. Ndërsa kërkoni aventurë, mbani mend rëndësinë e komoditetit në shtëpi. Lërini ato të ofrojnë mbështetje mes ndjekjeve. Kanalizoni energjinë në aktivitete krijuese, si shkrimi ose arti, për të shprehur të vërtetat e brendshme dhe për të lidhur me botën tuaj në mënyrë autentike. Britsjapi. Qasja juaj praktike theksohet sot, ndërsa qielli zhvendos vëmendjen drejt planifikimit afatgjatë dhe dinamikës së marrëdhënieve. Përdorni aftësitë tuaja organizative në punë, por mos harroni të balanconi ambicje me empatinë në mjediset e ekipit për të kultivuar një mjedis bashkëpunues. Një rishikim i strategjive financiare mund të zbulojë fusha për përmirësim, duke siguruar stabilitet dhe rritje. Në marrëdhëniet personale, komunikimi i qartë nxit besimin dhe mbështetjen. Gjeni kohë për biseda kuptimplote. Romanca lulëzon me gjeste vlerësimi dhe qëllime të përbashkëta. Nëse jeni beqar, të qenit i hapur ndaj mundësive të reja mund të mirëpres dikë që përputhet me vlerat tuaja në jetën tuaj. Përqafoni kreativitetin duke integruar atë me detyrat rutinë për kënaqësi dhe produktivitet të ripërtërir. Ushqeni mendjen dhe trupi me aktivitete të thjeshta dhe përmbushëse që ju lidhin me natyrën ose familjen. Balanconi pengesat dhe arritjet me durim. Mos harroni, çdo hap i ndërmarr sot ju afron me dëshirat tuaja. Besoni në përparimin e qëndrueshëm për të lundruar në rrugën e çdo momenti. Ujori. Inovacioni dhe komuniteti kanë përparësi sot, ndërsa qielli nxjerr në pa angazhimin shoqëror dhe projektet me mendim përpara. Natyra juaj humanitare shkëlqen, duke frymëzuar bashkëpunimin dhe veprimet kolektive që përputhen me qëllimet e përbashkëta. Profesionalisht, shfrytëzoni idetë tuaja origjinale për të shtyr kufit, duke mbajtur komunikimin sa më të hapur dhe gjithëpërfshirës të jetë mundur. Financiarisht, mundësitë mund të shfaqen përmes kanaleve jo konvencionale. Qëndroni fleksibël dhe proaktiv. Në marrëdhënie, dëshira juaj për të lidhur në nivele më të thella nxit intimitetin dhe mirëkuptimin. Miqësitë ose aleancat e reja mund të burojnë nga aktivitetet në grup ose kauzat e përbashkëta, duke zgjeruar rrethin tuaj me individ me të njëjtat mendje. Angazhohuni në aktivitete që stimulojnë mendjen dhe shpirtin, si pjesëmarrja në seminare ose ngjarje artistike. Balanconi inovacioni me mençurinë tradicionale për të siguruar që progresi të jetë i qëndrueshëm dhe kuptimplot. Mos harroni, sot ofroni kanavac për të pikturuar përvoja transformuese. Lejoni intuitën t'ju udhëheqë drejt ndjekjeve që rezonojnë me vlerat tuaja thelbësore dhe nevojat e komunitetit. Peshqit. Energjitë e sotme inkurajojnë vetanalizën dhe rritjen personale, duke ofruar një sfond ushqyes për natyrën tuaj të dhemshur. Ndjekjet shpirtërore mund t'ju therasin, duke ofruar ngushëllim dhe një ndjenjë më të thellë lidhjeje. Jeta profesionale përfiton nga kuptimi juaj intuitiv i dinamikës. Besoni njohuritë tuaja për të udhëhequr vendimet ose për të propozuar zgjidhje krijuese. Financiarisht, menaxhimi i kujdesshëm dhe mendimi inovativ mund të rrisin stabilitetin dhe rritjen. Dashuria lulëzon kur empatia dhe bisedat me zemër të hapur pasurojnë intimitetin. Arti dhe ndërrimi me sy hapur rrisin kreativitetin, duke ju mundësuar të shprehni bukur emocione komplekse. Peshqit beqar mund të hasin lidhje kuptimplote përmes interesave të përbashkëta artistike ose mbledhjeve shpirtërore. Balanconi punën me relaksimin për të ruajtur vitalitetin. Angazhohuni në aktivitete të buta, si yoga ose meditimi, për të harmonizuar trupin dhe shpirtin. Vlerësoni botën tuaj të brendshme, pasi ajo ofron mençuri që të tjerët mund të anashkalojnë. Sot është një hap drejt arritjes së ëndrave dhe realizimit të vizioneve që kanë rëndësi të thellë personale për ju dhe mjedisin tuaj. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.